25 vjet më parë, regjimi i Slobodan Miloševićit kreu masakrën më të rënda e shqiptarve në burgun e Dubravës. Ani pse shumë vjet pas, me emocion flet njëri nga të mbijetuarit e masakrës, Bislim Zogaj. Ditë të fundit të muajit prill kishin filluar të na grumbullojnë. Tani vetë fakti që na grumbulluan në atë kohë është një dëshmi e fuqishme se kishte një skenar nga vetë pushteti i atëshëm Jugosllav. Gjymtyrë të këputura, njerëz me pjesë të trurit jashtë e trupa të këputur në mes, janë pamjet që Zogajt i kanë mbetur në kujtesë gjatë 6 ditëve sa zgjati masakra në Dubravë. Sepse kishte plagë nga më të rënda dhe po them nga më të thmeshmet, vetë fakti apo ndoshta nga kjo perspektivë është e pamundur edhe të ta imagjinojmë se çfarë ngjarje ka ndodhur dhe çfarë organizimi dhe çfarë përkushtimi i të gjithë burgosëve të tjerë ka qenë për të ndihmuar ata të plagosur. Sepse disa nuk do të thotë se të gjithë dinin të jepnin ndihmën e parë, por kishte shumë dhe prej atyre që organizoheshin për bartin apo organizimin e fashëve, sepse fashët nuk kishte duhet të përdorëshim qaqafet, të bënim lidhje një herë, pastaj të përdorim për të lëgjur plagët apo për të ndalur gjakderën të plagosur. Zogaj thot se për të mbijetuarit e masakrës është shumë i rënd fakti që askush nuk u dënua për këtë krim makabër. Dhëmbja njashtën në kësaj ngjarje ende edhe më shumë kur dihet se sot të kësaj dite ende askush nuk është gjyku apo të paten të është ngritur ata akuza për një ngjarje të tillë, kur dihet se kjo masakër ka qenë një masakër e organizuar nga vetë pushteti Jugosllav atëherë apo i Serbisë, pushteti serb. Gjatë datave 19, 20, 21, 22, 23 e 24, në masakrën e Dubravës u vran 117 dhe u plagosën rreth 200 të burgosur shqiptar. Tani, brenda burgut e Dubravës, gjendet plaka përkujtimore me emrat e të gjitha tyre që janë vrarë në këtë masakrë. Kjo është njëra ndër masakrat më të mëdha të regjimit serb të kryer ndaj shqiptarve në Kosovë. Për kryerjen e këtyre krimeve, ende nuk është dënuar askush.